Si do ta përkufizoje tablonin e ndeshjes me Kilin? Jo, në futboll dua t'u azoj një shprehje që përdori Silvinho më herë pas ndeshjes. Në futboll nuk mund të fitosh, nuk fiton dot gjithmonë, pra. Edhe ka ndeshje që i humbet, nuk interpreton mirë. Ka ndeshje që i humbet duke i interpretuar mirë, ka ndeshje që i fiton, ka edhe ndeshje që i fiton edhe duke mos luajtur mirë. Pra janë pothuajse 4-5 opsione për të arritur në një rezultat përkundimtar. Kështu që ndodh, më mirë që ndodh, sepse ndoshta një lloj vetkënaqësie edhe për një lloj çfryrje që vjen normalisht pas gjithë atij përqendrimi, atij fokusi maksimal që kombëtari jon ka treguar gjatë vitit 2023. Dhe është normale që të ndodhi. Edhe për faktin ndoshta që kundërshtari në pamjet parë gjithve duket sikur na gënjeu pak me faktin që ndronte trajnerin, paraqiten se kishte bërë dash dinjitoze duke ndruar trajnerin në fundin e muajit nëntor, lojtar të rinj, lojtar veteran që riktheheshin, portieri thuajse 41 vjeçar, Sanchez që është rezervë e Interit dhe absolutisht ishte nga më të mirët në pushtën e lojës, por që pjesa tjetër ishin lojtarë që luanin në Argentina apo në Kili. Kështu që kjo ndoshta edhe në thonjza na gënjeu pak, pra na bëri që të mos besonim realisht tek vlerat e kësaj skuadre. Nuk e shoh problematike, ajsa për të thënë që ne sepse në fund kemi një skuadër Erion, nuk është se është kemi lojtarë që luajnë Serie A, kështu që është diçka për të patur konsiderat. Unë shpresoj të prishur syrin e keq.